Emri kthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë për të ndjekur sondazhin e dytë për zgjedhjet e vitit e qershorit, pra të 2019-s. Jemi duke diskutuar për situatën aktuale politike në vend social politike, por edhe për aksionin e opozitës në raport me vazhdimin e protestave. Pikërisht tabela e fundit kishte të bënte me qëndrimin që mban opozita. Edhe njëherë, tabela numër 4, po a mbështes strategjinë e opozitës për të protestuar, 29.6 e mbështet shprehur publiku shqiptar, 5.6% ka deklaruar po e mbështes, por mendojnë që protestat duhet të jenë më të dhunshme për që jenë efikase, 17.2% jo nuk e mbështes, sepse po humb efikasitetin dhe absolutisht nuk e mbështes 25.3%. Kulluri, ishte fjala juaj, po. Po? Kjo është në fakt më shumë pozitive si pyetje, sepse na sqaron, fillon tani të hap diapazonin e skenarëve që mund ndodhin, pra këtu hymni në fazën e dytë sondazhit. Ku po shkohet? Po. Hedh bazat për të thënë skenarët e mundshëm dhe reagimet e mundshme që do ketë mbas skenarëve që pritet ndodhin në midis dy palëve, marrëdhënien që do ketë. E para punës këtu kemi këtu përputhet. Treshi, dyshi, katra ose pyetja e dytë, e tretë e katërt, pra këto grupe që janë përgjigjur. Po. Më falë, 1, 2, 3, pra 29.6 po. Që e mbështesin. Ata që e mbështesin, po duhet me dhunshme, dhe ata që nuk e mbështesin, sepse po me efikasitetin, pra janë të zhgënyër në i kuptim. Ju i bëni si, bashkë. Janë më ngjashëm 2, 3 se me 1. Po. Ta të gjithë, në fakt, janë një trup e madhe kundër qeverisë. Po. Pra, sot, nga kjo që kuptoj unë, kuptoj që shumica shqiptarve nuk e miratojnë qeverisën e Tiranës. Po çfarë ndodh atë? Nga ky papa. Pyetësor. Kjo është e qartë, domethënë sepse edhe të tretët nuk e mbështesin po me efikasitetin, e kuptojnë që ky nuk ishte mjeti i dur që u zgjodh për të kontrastuar qeverinë. Pra ka një zhgënjim, le ta themi, në një kuptim, më falë për radikalizëm, pra në një kuptim e kanë qenë fare akti jo shumë të përgjeshëm. Domethënë jo strategjinë e duhur, efikase për të kufizuar pushtetin e Ramës dhe për të forcuar pozitat e opozitës, le të them. E dyta, 5.6% që është ekstremitet, dhe këtu dihet që për radikalizmi natyrisht që ka shumë njerëz që janë persekutuar antikomunistë që urren a priori me të drejtë për arsyet e tyre kundërshtarin, dhe kjo është siç ka dhe ekstrem të majtë nga krahu tjetër që kjo është e palë që nuk e pranon tjetrin në mënyrë absolute. E mbështesja është 9.6. Pra, në total kemi një shumicë të intervistuarve që nuk e duan këtë qeverisje. Po çfarë ndodh tani? Ktu fillon hapet po themi loja me këtë pyetje. Nëse në tashi ne kemi dy skenar. Një që PD-ja nuk futet në zgjedhje. Po. Dhe dy PD-ja futet në zgjedhje. Unë flas PD-n, do të thon opozita. Po. Në rast se ti futesh në zgjedhje me Edi Rama kryeministër, një pjesë e 29-s do reagoj keq, siç reagoi në 2017-ën. 5.6-ën as mos e diskuto fare. Dhe një pjesë e 17.2 do zgjenjet më keq se duket që është më cilësore si kampionim, si kampionim. Kjo duhet kosto madhe. Në rast se nuk futet, po, në rast se bojkoton. Në rast se bojkoton. Kjo pastaj 17-a, po thuaj se ikën fare, nuk e legjitimon. Kurse pjesa tjetër mund të qëndrojë, por dyshoj që edhe një pjesë 29.6-s, shikoj, ka një problem tash se do të themi një gjë. Po. Ky vendim që është marrë për Diku Mandatin është pa precedent dhe shumë problematik. Po. Sepse është marrë në kushtet kur paktën po referohen njeriu të njohur si Elias Bibera, nuk po flas po sot po në emërtim, ka thënë dy gjëra Zoet Basha në intervistën e tij për sa i përket opozitës. Pra, opozita nuk po ngjit tek pjesa më e madhe e qytetarisë, pra te pjesa gri, edhe te një pjesë e djathtës, dhe e dyta, nuk po del me një platformë dhe me një ekip të duhur, sepse që të shkosh te akt ekstrem, duhet të kesh gjithë ushtrinë nga mbrapa vetë. Po. Dhe ky është problemi më i madh që ka situata e cila ka krijuar sot opozita, që duke qenë jo e fortë, ka kërkuar shkurt muhabeti, për ata që i kuptojnë lojrat e letrave, pokerin apo këta të ju, blackjack-un ato, se edhe unë i studoj kështu nga interneti, i bie që ti ke hedhur gjithë paratë të tua kur ke letra dopta. Pra ke luajtur shumë bluff. Ke luajtur bluff. Ose ta themi, kjo është bërë lojë me zara. Pra çfarë lekësh ke në xhep? I fiton asaj me kundërshtarin duke dhënë zarat. Po mirë, edhe mund dalë ajo. Mund të dalë nesër. Ah, një sekond, po s'mund të bësh bixhos ti në vitin. Bluffi mund të rezultojë efikas. Do të them unë ty, edhe bëre shumë që ma the. Nuk u thuash bixhos ti vitin 6 opozitës. Se teorikisht me cikle, po është vitin 6 i mazhurancës. Po, problemi është ai 45.3 që janë kryesisht majt aty.
Në vlerë absolute, e majta prapë ruan një avantazh në perceptimin që kanë të situatës. Okej, mirë. Shohim të shohim. Si kampe po flas, ë? Të kuptoj, por meqense si kampe politike. Shohim tabelën tjetër sepse është shumë interesante në raport me këtë që tha Kulluri, nëse do ishte një opsion që opozita të mos shkonte në zgjedhje. Tabela numër 5, ju lutem. Nëse partitë kryesore politike të opozitës, pra PD, LSI, do të vendosin të bojkotojnë zgjedhjet vendore të 30 qershorit 2019, çfarë do të bëni? Nuk do të votoj, jam përgjigjur 38.7%. Këtu ka duhet bëj një sjarim. Do të shkoj të votoj, janë 61.3%, por nga kjo shumë, pra nga 61.3%, janë disa nën përgjigje, le të themi. 58% pra e atyre që do të shkonin të votonin, mendoj se do të votoj gjithsesi pasi nuk votoj për opozitën. Do të votoj, por nuk kam vendosur akoma për kë, 32%. Ndërkohë do të votoj një forcë tjetër politike 7.5% që e mendoj opozitë, do të votoj fletë bardhë 2.3%. Pra ka një ndarje. Nuk do të votoj, jam 38.7% Nazarku, ndërsa do të shkoj të votoj janë 61.3%. Si e gjykoni këtë? Si, bëre mirë që bëre sqarimin ti se po, 58% i përket vetëm atyre që shkojnë 61-shit. Po, 61-shit. Po. Dhe 32-shin. Tani nëse të 32-shën ndaj përgjysmën për të respektuar palët, pa respektuar përqindjet aktuale, do të bëhen kështu i bie që 75% e 61-shit i bie 3/4 atë 61-shit, do të thonë 61 herë 3, pjesim për 4, rreth 45% e votuesve rank vendi janë anti-opozit. Pra pak a shumë tek me tabelën. Ose janë pra pro majorancë. Ë? Jam pro majorancë. Ka që bie. Do me thëmë, që se unë bëj me njëherë mbledhjet, 58 plus 32 dhe 32 shënë ndaj për gjusëm, jap gjusëmën në opozitës dhe gjusëmën këtyre, i bie që afërsisht unë kam 3/4 të 61-shit që janë anti-opozitë. Do me thëmë, 3/4 të 58-shit. 3/4 të 61-shit. 3/4 të 61-shit, 60 herë 3, pjesim për 4 i thonë 25, afërsisht. Po, paka shumë ajo që thame edhe tek ajo e më parshmja. Që dele absolutisht i brënda lojës. Do të vendos, nuk e vendosur për kërë akoma, është ajo që thamë, do të votoj një forës tjetër politike që me ndojë opozitë. Tani, një pyetje politikisht, Nazarko, si do që tjetë, nëse opozita bojkoton, dhe a mundet Rama që të mbajnë mbi shpatula 38% të popullsis ose të votuesve që nuk shkojnë votën. As i ban ti... Nuk përzitet fare. As përzitet fare në qofë se i thot Amerika dhe Gjermania vazhdo për para... Politikisht po them, ha? Politikisht... Nuk ka kosto politike, fare. Shka pare kosto politike. Sepse kostot politike, dikur do t'i kishtë aji. Ta. Kostot politike, aji do t'i kishtë aji në rase për shumë në opinionin ndërkomtarë dhe dhe zëtri. Ti nuk mund të futesh dot, mund të t'ja kanë tanë poshtë avalinësës, se nuk shtjen falë. Po ato që shikojmë ne, në sytë publikut, dojë në sytë të gjithve që qoftë Amerikanë dhe qoftë Europianë dhe thonë shko për para dhe vazhdo reformat qoftë dhe vetëm, se ki për asysh një gja, pavërsi se ne edhe reforma në drejtësi, që mund të ketë branda vërtet shumë hynere nga ato që akuzonë opozita. Po? Do më dhe tarif leqe, nepotizma e kudi unë tjera, prapë se prapë, është një reformë që zyrtarisht mbështetet nga Evropa dhe nga Amerika. Pra, ata, si të thuash, janë ata baballarët e saj. Dhe në këtë moment, kur ata e kanë mbikurrisë këtë, reformën drejtësi, e komandojnë të paktën në pikpamje kohore dhe hapsinore, s'po themi në mekanizmat e brendshme, për jap drejt opozitës. Në momentin që ata shikojnë qëndrimin e opozitës, unë besoj që Rama nuk ndihet moralisht i shqetësuar fare. Pra nuk e shqetëson kjo 38%? Lami? Një shpjegime edhe për tabelën. Unë gjykoj që kjo është një pyetje që indirekt do të nxjerrë edhe si ndahen situatën apo gjendjen e publikut në lidhje me qartësin për votën. Dhe gjykoj që 38.7 tregon një qëndrim të qartë politik, që është djathtas. Ashtu si që mund të lexohet e tillë edhe 58.1%. Po. Kurse pjesa tjetër 58 e 61-shit, jo, e 61-shit, pra. Ato që tha Nazarku pak më shumë. Kurse pjesa tjetër është edhe vot ndaj procesit. Pra legjitimojnë procesin, legjitimojnë zgjedhje si formë pa pasur në ngarkesë aktuar politike. Ktu mund të jetë pavendosur, mund të jenë
pa në ngarkesë caktuar ata që nuk e kanë ende konsoliduar për këtë do të votojnë specifikisht individ si kandidat apo si listë kandidatësh. Ky është një leximi i parë. Leximi i dytë mendoj unë është që është një rast i paprecedent tek ne që mund të ketë ndodhur herë tjera që të mund të ketë shkuar në zgjedhje pa opozitën. Pasi, duke mos qenë precedent, nuk i pjesë e publikut dhe nuk e përfiton. Jo, kemi një rast. Edhe nuk e zoti Gume besoi mban mend. Është rasti për kushtetutën 98. Dakor, dakor, po. Tjetër gjë është kushtetuan lami këtë, diç çam del. Unë do të thoj opozita. Jo, unë do të thoj këtë gjë që duke qenë që është e paperceptuar, shumë nga njerëzit nuk dinë dhe efektet që mund të ketë mbrapa kjo, këtë tipit. Po më mund të shkojmë ne pa opozitën, po në fakt duke mos shkuar në zgjedhje pa opozitën. E zgjidhim në krizën që kemi aktuale. Është tjetër gjë. Oh, prandaj kjo është shumë nga njerëzit nuk e perceptojnë, nuk i din efektet. Sepse vetë situata është e pa është e pa ngjashme. Dhe një pjesë e njerëzve nuk kanë ndo thellojnë shumë mbi efektet që mund të ketë mos pjesëmarrja opozitën zgjedhje. Po pra, në këtë kuptim duhet të parë kjo gjë jo si tendencë për të legjitimuar edhe variantin që i mëshon qeveria që mund të shkohet pa opozitën. Kjo është një çështje komplet tjetër në raport me situatën që mund na nxjerr përpara. Po, kume? Kjo është e qartë këtu që po që se lexojmë dhe ato kemi parasysh dhe ato të mpashmet, duket sikur janë gati gati që në disa raste se i vinë shkojnë në të njëjtën logjikë dhe në raste të tjera nuk i qëndrojnë asaj logjike. Sipas të mpashmes. I binde që rreth 50% e shqiptarëve ishin pro veprimit që bëhet në themin e vet jo në formë. Po. Ndërkohë që siç edhe e lexoi zoti Kulluri, do të thotë që shumë mirë mund të interpretohet si qëndrim jo dashamirës le ta themi, jo pro. Po. Opozitë e majorancës. Ndërkohë që po këta është po kjo mostër të pyetur për këtë tjetrën, deklarohen që 50% e ca, 50 e diku 55.3% e tyre votojnë. Do shkojnë të votojnë 50.3. Jo, edhe njëherë të lutem, 50% të 61 atyre që shkojnë votojnë. Po, pra të bëraun. 50.61 i bie shumë pak. I bie 93% e 61. Shumë pak. 93% e 61, 53.32. Ne do të ndihmojmë në aritmetik. Do të thënë 58% e 62 e 61. Janë 36%. Pra i bie 50 janë më pak se sa të vjen. 55% që do vend votojnë. Këto bien ndesh në një farë mënyrë që si kulturore thua nuk jam më. Po ja ta pyes zotin Baldasari nëse ka me ato që lexuam pak më parë, po. Ato janë në akord me njëra tjetrën logjikisht, kur jemi situata kështu. Për mendimin tim. Kjo është direkte. Kjo rrjedh nga mënyra se si janë pyetur, mënyra se si është formuluar pyetësori apo nga mënyra se si po e perceptojmë. Më njëherë do ta pyes po zoti Kulluri, po. Ka një, më fal, zoti Baldasari, ju lutem bëhuni gati për këtë pyetje. Po. Do mundohem, po. Më nisë të pyetë mua për këtë përgjigje. Kjo tregon, tash deri te kjo pyetje tanishme, ose deri te protesta ishin për çështje perceptimi. Mbile sa të pyetja më parashme. Tani kemi hyrë në pothuajse sondazh elektoral. Sepse shëra parë që vinin përball faktit elektoral, do votosh, do votosh, si do votosh. Po, qendrim, pozicionimet elektorale. Qendrim. Deri te pyetja më parash më ishin perceptim politik. Prandaj ka një mospërputhje që në fakt nuk është mospërputhje, sepse nga rezultati që bëjmë ne na del që këtu 36% e totalit janë votues të majtë. Një sekond. Po të bëjmë atë diferencën që është e sigurt se 61-shi më fal, 58-at, 61-shit plus të tjetrën poshtë, aty na del. Po. Do të thonë që pra 58% i 61-shit, i bie 88% pas kësaj janë. Do të thonë që gjithë kjo situatë, po. Dhe to 6 vite natyrisht e kanë dëmtuar dhe të majton shumë. Nuk do të marrë me shaka kjo punë. E dyta ka një gjë tjetër. Kjo tregon që opozita sot ka një soliditet të 38.7%. Po. Po, e qartë. Ka soliditet. Në qoftë se shkon opozita, nuk shkojnë atë. Ka soliditet. Domethënë ka një rritje të lehtë me vitin 2017. Sa ishte në 2017-ën? Rreth 29 pikë sa %. Po, bashkë me LSI-n, çka se
Shkë se prap të ashtë... Një sekundë, jemi... Ka një rritë... Pa ka një rritë të letë, së opozitë... Bashkë një 10% kjo, sepse në qëse ti thuar që nuk shkon 38%... A më the vetë anë 136%... E drejtësh, po kjo në rastin, po në të rast e shkojnë, kjo 38% që ishtë, një gjithë opozitë, se fe... Besoj se po, sepse kjo është... Qëndri politike, shua të refitoha opozitë... Aja qëndri politikë... Një sekundë, një sekundë... Aja kjo 38%... Aja qëndri politikë... Është qëndrimi qartë politik, sepse është situatë radikale, nuk ka vënd për interpretim të. Pra 38.7, të regonë që opozita sot to vota i ka. Problemi është që 61% që nuk e dim si do shkojmë. E dyta, të 38.7, i sekon, 38.7, nëse, po themi, PD-ja hynë me ramën kryeministrat të që ta shpar, e 38-a fillon bje. Sepse, steka që ka vendosur Basha dhe kryemadhi dhe opozita, që nuk hynë me Edi Rama, dhe nesër, dën ndodhë që hynë me Edi Rama, për mua, për opozitës, do këtë kosot lartë, sepse okay. Se provuan 2017, për më tepër. Zoti Baldassare, ka le të themi, rezerva në raport me këtë pjesë të sondazhit, një interpretim nga raju a i rutem. Allora, intanto cominciamo col dire che questa va letta in parte le come... Le kjo tabele zohet... Mund të lexojmë per rispondere alla tua prima domanda in realtà qëllimin, se il premier Rama që kanë ata të cilët janë pyetur për votën un 38,7% che non va a votare. Ecco, diciamo che quasi tutti i presidenti, gli ultimi presidenti americani, temi se presidenti dei fondi americani, una popolazione in cui patur kunder një oltre il 50% non è popullsi që më shumë se 50% nuk shkoi të votoj. Pra të kemi 38.7% që nuk shkon të votoj, nuk sjell. Attenzione perché questo dato contiene sì quelli di destra. Por kemi të kujdesshëm që kjo e dhën in parte non va përmban në vetvete ata që dëshirojnë të mos votojnë, por edhe ata që janë të djathtë. Ancora una volta un punto in più per Rami. Edhe për mua është një pikë më tepër për Lamin. Perché Lami ha interpretato pasi sipas me interpretoi vështirësinë e kësaj pyetje. Un scenario che non si è mai verificato. Scenari që nuk është verifikuar, nuk ka ndodhur asnjëherë, edhe për ne që përballim trendet historike, të dhënat historike. Nuk kemi një pikë referimi e anche le persone che dhe nuk mund ta krijojmë asnjë lloj rasti, pasi edhe njerëzit në këtë pikë nuk mund të imagjinojnë që të ndodhin e non è mai successo, non hanno un precedente. Të ndodhin votime pa opozit, ovviamente nuk kemi asnjë lloj precedenti. In maniera emotiva rispondono in maniera normalisht në këtë rast përgjigjen në mënyrë di pancia, non di testa. Në mënyrë konfuze. Perché ose partizan. Questo 61% poi si divide abbastanza nettamente. Dahet në mënyrë goxha të qartë. C'è sia per la parte dell'opposizione che del governo. Dhe duhet interpretuar nga të dy anët se një 32% i atyre që thonë se unë do shkoja të votoja, gjithsesi, pasi e ndjen si detyrë qytetare se të votuarit është një drejtë dhe një detyrë, por nuk di se për këtë votoj. Un elettore su tre e pra një votues në tre është i pavendosur. Kjo është një e dhënë shumë interesante, se nëse më parë kemi parë që ata pa opinion ishin 10, 12, 13%, këtu janë 30%, më tepër se 30% ata që janë të pavendosur. Pra, mbi këtë, kjo meriton një reflektim, pasi është një pjesë e rëndësishme, potenciale, qoftë për të djathtën, por edhe për të majtën. Njerëz që duan të votojnë, por nuk kanë gjetur ende shtëpinë e tyre politike, për fajësinë e tyre politike. Pra, pavarësisht nga 61-shi, nëse është i rëndësishëm ose 38-a, amerikane non arriva al 50%. Quindi të votuarit, masa njerëzve, në vëndet të ndryshme është shumë e ullët, në Itali, në Amerikë, është më rezikshme të kemi një sopra il 30%. Një numër të pavendosurish më të lartë se 30%. Kjo po që është rezikshme. Po, faleminderit Zoti Baldassare, ke diçka Zoti Kume para se të kalojmë tek tabela e Elbasanit. Kjo është një tabelë e vështirë për të interpretuar, për sa kohë që ne vedim se
nuk votohet, nuk shkojnë për të votuar jo për këtë arsye dhe vetëm për këtë arsye, që është një arsye re kjo. Dhe zorse janë përgjigjur, fjalë për fjalë dhe direkt pyetje së bërë, për mua këta këto nuk votoj. Nuk votoj, sepse nuk do të ketë pjesëmarrje të opozitës. Apo, midis tyre ka dhe nga ta që nuk votojnë. E qartë, janë, le themin, neglijent, pavarësisht nga situata. Shumë e vështirë që ti interpretohet jo, plus që ka shumë që thonë, ne nuk votojmë, sepse s'duam asë të asatë. Po, kjo e nëzirë më keqë vendim opozitë, po, absolutisht, po, është e vështirë, nuk dim se sa njëra, sa tjetra. Pra, kjo është pyetje shumë e vështirë për të dhënë përgjigje, në përmjet një interviste me telefon, ndofta mund të kishte një pyetje tjetër kontrolluese, të thoshe, po në qoftë se do të merrte pjesë opozita, do votoje? Do merrte pjesë opozita, do votoje apo jo? Okej. Okay. Falë, se për bllokun e dytë, pra, për versionin që do shkojë. Do gjetur një mekanizëm tjetër sepse nuk ata që thonë që do shkojnë të votojnë, thonë arsye pse do votojnë. Këta që nuk do votojnë, fakt nuk i kemi arsye, është drejtë. Okej, mirë. Ka një defekt, ka mos balans me disë dy pyetjeve. Të falenderoj zoti Kullurit. Ndërkohë, kalojmë tek tabela, se kemi tabelat e 12 bashkive më të mëdha. Kalojmë tek Elbasani. Kemi bërë në fakt një, le themi edhe një tabel, një rezume të sondazhit të parë të 13 marsit, sondazhit sot dhe rezultatit të 2017-s. Dhe shohim, nëse do të votoni sot në zgjedhje vendore për cilën parti do të votoni. Sot pikërisht pra Partia Socialiste për Elbasanin 46 deri në 50%, ndërkohë në 13 mars ose një muaj më parë ky rezultati ishte 39-43%, pra ka një rritje të ndjeshme të Partisë Socialiste në një muaj për Elbasanin. Kryetari aktual, po për shumë gjasa nuk do jetë më pas 30 qershorit, pikërisht Sejdini. Pra ka një rritje të madhe të Partisë Socialiste në një muaj në Elbasan. Gati, mos gaboj, Nazaru 7%, do shta pasaj do doni një interpretim nga ana juaj. Partia Demokratike sot është në nivelin 21-25%, ndërkohë një muaj më parë ishte 24-28%, një rënje me gati 3 pikë të Partisë Demokratike. LSI-a ka rritje në Elbasan 10-14%, një muaj më parë ka qenë 8-10%. Gjithçka është me përqindje, pra për publikun më thjesht. PDU ka një rënje 12-16%, ndërkohë ka që në Elbasan një muaj më parë ka qenë 15-19%. Partitë e tjera, Partia Republikane 0-2%, nuk ka lëvizur, dhe partitë e tjera kanë një rënje 1-3% nga 5-7%. Ndërkohë ka edhe një datë tjetër, të dhënë tjetër të rëndësishme, të pavendosur janë 19.3%, pra ka një rënje, kanë qenë 24, kanë mbështypjen, pra ka një rënje me 3.8%. Është ulur numri i të pavendosurve. Nazarko, pse është rritur Partia Socialiste një muaj më pas në Elbasan? Si e gjykoni? Fakti që s'do jetë më se ky është lajmi për Elbasanin, që s'do jetë më Sejdini? Nuk e besoj, nuk e besoj. Gjithë problemi që ndron, do të thonë tek PDU-ja që nxirrte ato diferencat. Nuk e besoj, do të thonë tek ajo. Por... Pra, është rritur PS, është dhe ulur PDU, ndërkohë që është rritur LSI, nëse mund të bëjmë një lloj krahasimi. Shiko, unë besoj që Elbasani është qytet me ca specifika kështu, domethënë është qytet që për shumë kohë për mendimin tim do anoj majtas. Dhe ka një arsye ndoshta gati historike. Pse? Sepse aty është ndërtuar ky qytet tipik tregtar, ka pas metalurgjinë vitet 70, 20 ose 30 mijë punonjës, të cilët për 30 ose 40 vjet u bën 50-100 mijë. Po. Janë 100 mijë dhe janë njerëz pa toka, pa gjendje, pa në një qytet tipik tregtar, dhe është megjithëse është qytet shumë i madh, është dhe pa prona për rreth, është një rreth shumë i vogël, po ta zësh. Pra, kemi të bëjmë me shtresës të varfra, dhe më thëmë, sociale, që me përgjësi janë mështetëse, dhe më thëmë, të pësas. Kështu që unë besoj që veç Vlorës dhe ashtu një nga qytetet bastione, dhe më thëmë, pësas, që do ngellet për një të të majtëve, që do ngellet për një kotë gjatë, do t'jetë dhe Elbasani. Nuk e quaj në një qudit, dhe më thëmë. Këti qka, zë po? Po, na u bëj një pyetje nga autori i këti sondajë, a ka në një nga ju të përpërqijet se kush do t'jenë kandidatët për kryetar bashkije në zgjedhjet e ardhshme? Nuk i përgjigjem, s'kemi si të përgjigjemi, s'dim se kush do jetë. Atëherë pyetja që bëj unë... Për zotin Baldasari? Po, duke mos ditur se kë do kesh kandidat, si mund të shprehesh se kuj do japësh votën në rastin kur jemi në zgjedhje lokale?
Okej, okay, atëherë zgjedhim administratorin. Ta marrim përgjigjen me administratorin e personit, dihet që vlera e tij është goxha e madhe, edhe këto luhatje 2 3 4 5% po po një herë. Okej. Zoti Balasari, besoj para se dia fjalën Lamit. E gjitha kjo mund të ketë një shpjegim tjetër, po, me atë që tha edhe zoti Nazarko, që shiko, këtu është qendrimi politik. Qendrimi politik. Leta zoti Baldasari besoi ndoj që zotin Kume i cili ju përgjigj pyetjes tuaj me një pyetje. Pra, na kërkuat për kandidatët, nuk e dim se kush janë kandidatët, ndërkohë ky pyetësor është bazuar mbi çfarë? Ecco, allora, cioè questo sondaggio è basato su cosa? Allora noi volevo fare questa precisazione proprio prima di cominciare la carrellata. Doja të qartësoja këtë fakt, pasi perché è un valore che più o meno rivedrete in është një vlerë që pak a shumë do shohim në të gjitha tabelat. Realiteti molto diverse le città. Është shumë i ndryshëm dhe në qytete të ndryshme. Troviamo una sorta di vasi comunicanti tra kemi PD një fluks komunikues midis PD-s dhe LSI-s. In molte città verifichiamo come në shumë qytete il bacino elettorale è shohim se votueset janë po ata, grupi votuesve është po ai, por brenda tyre ndryshojnë forcat midis LSI-s dhe PD-s. Të jemi të kujdesshëm edhe tek vlera e kandidatëve. Kjo është një pyetje që unë i bëj studios. Sipas il vostro sentimento concreto di sipas jush, sipas del storico opinioni tuaj dhe duke bazuar në historikun e votimeve në Shqipëri. Quando sono chiamati al voto per le amministrative, per le comunali, votohet në nivel lokal, zgjedhësit votojnë më së shumti për kandidatin apo për partinë. Questo perché noi oggi kjo sepse ne sot po testojmë partit. Anche se alcuni partiti nel caso edhe pse disa parti për disa qytete i kanë kandidatët. E questo ha magari un'incidenza sugli indecisi. Dhe kjo influencon patjetër të pavendosurit. Është e qartë në këtë moment nuk mund të krahasojmë kandidatët pa patur një kandidat tjetër. Noi ricercatori lo chiediamo a voi. Ne që bëjmë sondazhet, ju pyesim ju, çfarë peshe kanë historikisht zgjedhjet lokale? Janë zgjedhje vërtet lokale, vendore, apo janë zgjedhje politike? Në një farë mënyre zgjedhje që përfaqësojnë edhe votimet e përgjithshme. Appena avremo i candidati potremo testare anche candidatët. Do kemi mundësi të testojmë dhe kandidatët. Questo ragionamento vale per tutte le città. Dhe ky arsyetim vlen për të gjitha skedat e të gjitha qyteteve. Falim. Po. Po. La risposta molto semplice e li si dà subito. Po, zoti Kume, po. Kandidati fiton me majoritar. Kurse partia votohet në proporcional për këto për këshilltarët e këshillëve, këshillave bashkiake. Po ta shikosh, diferenca ka goxha raste kur e ka bërë diferencën kandidati në krahasim me votat që ka marrë partia në këshillin bashkiak të vetëm. Kështu që pavarësisht se tek ne është këmbgulur dhe në përgjithësi partitë politike lojën gjithmonë të tillë kanë bërë që zgjedhjet janë zgjedhje administrative, por janë teste politike për ne dhe i kanë konsideruar si të tilla. Efekti i kandidatit ka qenë i dukshëm jo një herë vetëm. Pra, për mendimin tim, referuar pikrisht asaj pjesët e elektoratit që tashmë, edhe zoti Baldazari e quajti pjesa gri, e cila mund të shpreh dhe në këta 1212 të pyetur të ti duhet ketë pjesë gri pa tjetër, apo, që mund të përgjigjen vetëm në qoftë se do dini se për kë. Oke, okay, në këtë fazë në ata gjikojnë politikisht. Pra, ajo që duhet të thosh ja unë, është që ne duhet të lexojmë me kujdesje këto. Dakord, në aspektin politik, jam me atë i thanë Nazarko. Të lexojmë politikisht qëndrimin ndaj sigurisht, se kemi kandidat. Për disa, se për disa, për shumë për Tiranën, ka kandidat për Partia Socialiste. Mund të lexojmë, me gjithse, kampioni, mos harëm, kampioni shumë i vogël,
se janë 27, 28 qytetarë të pyetur në Gjirokastër, njësoj si gjenerata e parë, nga të cilën do themi se sa nga këta janë për PS-n, sa janë për LSI, sa janë për. Okej, mirë. Menjëherë Lami, ne mund ta shtrim gjysmë edhe për rezultatin. Ne mund ta, po po. Pse ka rritje PS-ja, pse ka rënje? Para se të jap një përgjigje për të një të shpejt, që ne mund ta shtrim ndryshe çështjen. A ka ndodhur që cilësitë e kandidatit kanë përmbysur votën politike në një njësi të caktuar zgjedhore? Po. Nuk ka rase që ka ndodhur kjo. Cilësitë e kandidatit përforcojnë edhe më shumë votën politike, apo jo se... e zbejnë atë, po jo e përmbysin. Nuk e përmbysin. Pavarësisht se ne jemi zgjedhje lokale, orientimi elektoratit tek ne është më shumë orientim politik. Logo, programi, leadershipi, se sa është orientim kandidat. Nëse do ishte i tillë, për mua do ishte një e dhënë goxha civilizuese për ne. Ne nuk kemi ende në këto kushte. Para e dyta. Ke gabim, shikoj, kandidatët janë në përgjithësi janë kandidatë koalicioneve. Kështu që vota e marrë nga kandidati nga disa subjekte, nga votues të disa subjekteve politike, ka ndodhur që ka përzyer votën çdo parti. Ka përzyer, por nuk e përmbys. Ka shtuar më shumë vota ose ka zbehur atë. Po jo të përmbys rezultat. Për shembull të krijë surprizë. Në një zonë të djathtë, për shkak cilësive të kandidatit ka ndryshuar rezultati zgjedhor, ose në një zonë të majtë, për shkak cilësive të kandidatit ka ndryshuar asnjë rast nuk do. Asnjë. Jo, në përmbysje asnjëherë. Jo, në parim, besoj në parim ishte apo Lami. Në parim. Për shembull mund marr rastin e Kosovës me Veliën. Mund të ishte një kandidat doli poshtë partisë Velie, por nuk e përmbys rezultatin. Në sekond po rekuperoj 5. Pavarësisht se cilësitë e kandidatit ishin të djathtë ishin raport me Velie. Ka një orientimi politik të fortë. Zoti Baltazar po i afrohet asaj dhe tha dy gjëra interesante. Shko, unë hodha një shikim të shpejt asaj tabelave. Dhe vura re, domethënë që LSI-ja në shumë prej qyteteve, me përjashtim të Elbasanit, është në rënje. Dhe ndërkohë ajo rritje ka një rritje të PD-ja. Dhe u vazhdoj të mbaj qëndrimin tim prej 7-8 vjetës që LSI-ja, një pjesë veçanërisht do të shikojmë në zonat rurale, do jetë akoma më e thellë këto, kur ai të bëj ata, pra LSI-ja po shkon në shtëpinë e vetë. Kjo është një pjesë në të vërtetë e pazarit famshëm Rama Basha, që ndodhi në 2017 pas çadrës, që urdhri do me thënë edhe PD-s ju dha që pjesa e LSI-s do të shkonde në shtëpinë e vetë, dhe faktikisht ndodhi ajo që ndodhi, rrugës u përzje, ne pam tre javë të para që sulmoi me egërsi LSI-n, pastaj e ktheu atë politikën. Dhe ajo që po ndodh është fiks ajo që thotë që po ka konstatuar edhe një sondazh që LSI-ja, për shkak se kjo po bëhet betejë, domethënë totale, LSI-ja do shkojë në shtëpi ose njerëzit e kanë kuptuar që ka vetëm dy parti të mëdha. Etj. Fal, po 2017 nuk godit PD-ja nga kjo strategji, jo LSI-ja. Nga kjo strategji nuk u godit PD-ja. Si? Një minutë, ta mbaroj. PD-ja, kur ka mbaruar pazarit çadrës, ne kemi asistuar gjithë një sulm total, frontal, të PD-s ndaj LSI-s. Po, dhe kush e pagon? Ndërkohë që pas një dy javësh, mbas këtij sulmi frontal, Meta shkoi gati në kamp, kështu si Napoleoni, në çadrën e doktorit, dhe pa pritur e gjithë strategjia u kthye nga e kundërta. Javën e fundit, pas javë. Ja, javën e fundit aq mjafton. Edhe PD-ja përfundoi me 42 deputet. Prapa ne nga javën e fundit. Aq mjaftoi. Pra e shkatroi vet. Dhe praktikisht kjo. Tani edhe një herë. Do të thonë, nëse ti fillon, janë ca rregulla që kemi mësuar që 7 vjeç, në vizatim teknik. Po e bëre vizën shtrembër, çoj deri në fund, pastaj korrigjoje. Nëse ti në mes fushatës, deri në mes fushatës, thua që LSI-ja është armiku jonë, do t'a paguani etj. Dhe pastaj e kthem, atëherë ti do paguash faturën, këtu ke të drejtë. Por ama, mua kjo më tregon që në qoftë se LSI-ja po shkon drejt PD-s, më tregon dhe ai zoti Baltazar bëri një gjë që janë të njëjtë numër votuesish, ta, do të thotë që të vëm të arsyetimi 2009-s që PD-ja dhe PS-ja kanë pas njëti numër votues dhe diferencën e ka bërë gjithë një LSI-ja. Kur kjo diferencë midis PS-s dhe PD-s është thelluar jashtë zakonisht shumë ose PD-ja ka humbur kaq, atëherë këto vota ka marrë LSI-ja. Në qoftë se këto tani po bien, po shkojnë tek PD-ja. Pra garnizonet kanë marrë urdhër dhe janë vënë. Ajo që kritikohet Basha në këtë rast, si u heqi i pavendosur është që s'ka kuptuar në thonjza, po themi, pazarin e 2017, për mua. Okay. Dhe kjo, kurse në zgjedhjet lokale, nuk jam dakord me palët këtu, sepse zgjedhjet lokale, deri për para reformës teritoriale,
kanë qenë të ngatërruar komplekse këtu. Për shembull, ti mund të shikoje PD-n të partinë 17 në PUK, sepse partia e dha këtu i thrisin alat e vegjël dhe merrin votat e tyre për zgjedhjet kombëtare dhe pastaj dorovisnin sepse ata kishin anëtar në qytetet lokale, në ashtu me barën e reformës zgjedhore, reformës territoriale, zgjedhjet lokale marrin karakter thellësisht politik. Pra, kryetari i qytetit, Veliaj, është tani një person politik shumë i rëndësishëm, ka ndorë edhe fshatin. Është kryetari i komitetit ekzekutiv të dikurshëm. Janë 61 bashki, janë 61 bashki, kurse në ato 400 bashkish në parë, ata ishin vërtet zotër, do me thëmë të atyre të teritoreve të vogla, kurse tani është thellësisht politik. Pra, vota është politike tani? Vota është politike. Kulluri? Ate, duhet të themi dy gjëra. Për mendimin tim, të këtu besoj mund të flasë me një farë kompetencës, si drejtues fushatash, një aktiv politik. Në zgjedhjet lokale dhe në zgjedhjet përgjithshme, edhe forca politike, performanca politike, edhe kandidaturat janë decizive. Pse, edhe në proporcional, lista ka rolin e vetë pa diskutushëm, përveç faktorit politik. Kështu që ne duhet jemi përballë një miksi. Pra, ne sot jemi më të paqartë për opozitën sepse opozita nuk ka një kandidat. Unë vërej një gjë për Elbasanin. Elbasani po të bashkosh PD-ju, LSI, PD ka potencial për ta fituar. Po, që unë kam qenë shumë pesimist. Por me një PD në opozitë shumë të dobët. Po. Sepse është krejtësisht e varur në një masë shumë të madhe nga lart. 25%, po. Pra kjo nuk është e mirë për PD-n, por është e mirë për opozitarizmin në një kuptim. Se mos harro që PD-ju e herën e fundit në Elbasan faktorët e kaq drejtojnë PD-ju, të themi troç ata që janë qenë deputet, kanë qenë, se tash themi atë që është, komuniteti Çam në Elbasan është i papërfitshëm. Janë diku te 700 votues në qytet. Po është, janë politikanë me peshë që ndikojnë. Po janë njerëz që kanë përfaqësuar të sigurt, që e kanë çuar këtë punë dhe kjo tregon që ky 12-16% i PD-jus është votë kafshuar nga PD-ja. Më shumë se LSI-ja ka kafshuar nga PD-ja. Ta themi troç. Kjo është votë paknajësie e PD-së që ka marrë PD-juaj atje. Në një kuptim është, po, është elektorati i djathtë ky. Kjo sepse 12-16%. Absolutisht. Por kjo është keq për PD-n, sepse është një votë që PD-ja nuk po arrin ta majë stabën Elbasan, po e ka humbur. PD-ju është në koalicion sot me opozitën. PD-juaja sot është me opozitën edhe ata njerëz që menaxhojnë partinë atje janë në protestë. Kjo është pozitive për Elbasanin. Por unë si njerëj i PD-s do thosha që PD-ja nuk do të jetë shifra Elbasan. Megjithatë ju thoni që këtu ka garë në Elbasan, kuptimin e rivalitetit, nuk e di. Po, ne kemi një problem. Tashu do të themi përfundimisht që unë po të marr Landi vetëm zgjedhjet e 2015-s ku i kemi majoritarin e fundit për zgjedhje bashkiake. Rezultati Beratit me minus 1000 vota kandidati PD-s tregon që roli i individit ka qenë shumë i fortë. Po, nuk e përmbys ato politika, të po them, i shton më shumë ose SV. Po jo e përmbys. Ajo lart. Po mirë, se kuptim po vlas, dakor. Po Gradesa ka kthyer. Po them se jo. Në Mallakasa ta ka kthyer, që janë zona të jugut, ku PD-sh më e dobët. Një sekondë, ato flasim çu ç'është. Pa dyshim që ta kandidat nuk e fituan vetëm, sepse ishte një parti që mbledh vota. Në Fier për shkak një kandidat i cili dobët, a mund ta përmbys rezultatin? Jo, Fieri nuk përmbyset. Sepse është votë politike. Është konsoliduar. Edhe Bashkia e Vlorës, por mua nuk përmbyset. Nuk e përmbys, po. Në Durrës po, në Elbasan po, në Tiranë po, jam dakord. Është por më problematik të majt për PD-n. Sarand, Konispol, Selenic, Himar, Delvin janë të kthyeshme. Mjafton kandidati i duhur. Ka diferencë të vogël që ndërmjet. Ora nuk ka rëndësi, po PD-ja ka i potencial, më fal, që se do të presim. Për shembull, Mallakastra nuk ka një traditë, por ka pasi balans politik gjithmonë, sepse ka një të vërtetë të madhe, do ta themi. Në jug të Shqipërisë, në zonat rurale, për shkak të lëvizjeve migratore të njerëzve pro pushtet drejt qendrës urbane 45 vjet, fshati ka një balans shumë më të mirë në raportin PD-PS. Pra, e djatha është më e fortë në fshat në jug se sa në qytet. Në fakt nuk ka qenë kështu vitet 92-96, por ka një tendencë të qëndrueshme PD-ja në fshat. Kurse në veri shikoj që në qytete PD-ja është shumë e fortë. Shkodër, Kukës, Lezhë këto. Pra ka një ndryshim tendence, ka një shkëmbim fshat qytet me dizbë. Zoti Kullure e njeh mirë PD-n, kështu që besoj duhet i ketë. Po më njofton zoti Baldasari ka diçka për ndërhyr tek ky moment sepse do shkojmë publicitet. Nuk e kemi momente, okej, mirë. Publicitet dhe më pas rikthehemi për të vijuar me tabelën tjetër që do jetë qarku ose bashkia e Durrësit më njëherë pas publicitetit.